Mecca. Oj Kosov, et për para e mos ki frik, se e kem mik këtë Amerik, që na u gjet në ditë të vështira. Heu Amerik, ty të gjetë e mira, ndihma jote e dërguar, na mundësoj ne për tjetuar. Prandaj era sot këtu, me shpirt e zemër me t'u falenderu, por s'mjafton kaq për t'u ruar, pa ta puth këtë tokë të bekuar. Gjithë dhe bashkëtarë kudo në botë që gjenden.